Përshëndetje, të nderuar vëllezër dhe motra, ka edhe pak orë derisa të nisë heshtja parazidhore. Na ndajnë edhe pak ditë nga dita e zgjedhjeve, kur ju të dashur vëllezër dhe motra do të vendosni me votë për fatin tuaj të vendbanimit ku jetoni për 4 vitet e ardhshme. Ne folëm gjatë gjithë kësaj periudhe, bëm një kampanjë, një fushat parazgjedhore, ishim prezent, besoj, bashkë me ju, me hallet e juaja, ju dëgjuam, ju ofruam zgjidhje problemeve me të cilët ju përballeni, dhe natyrisht ne na duhet për krah. Shfrytëzoj rastin të kërkoj ndjes të gjithë atyre shqiptarëve, të cilët nuk pata mundësi që t'i takoj gjatë saj fushate zgjedhore. Por natyrisht do duhet keni parasysh një gjë që kam qenë me mendje dhe me zemër vazhdimisht me ju. Alianca për Shqiptarët në këto zgjedhje garon në të gjithë komunat me kandidatët e tyre, me listat për këshilltar, është një ushtri e tërë e mobilizuar nga ana jonë për të me qëllim që t'i fitojmë zgjedhjet. Ne kemi besimin dhe ju që ju do të na përkrahni në 15 tetor me votë do të atë legjitimoni jo vetëm qeverisjen me pushtet lokal të Aleancës për Shqiptarët, por do të legjitimoni me votë politikat të cilët Aleanca për Shqiptarët i bën. Jeni dëshmitar të ndryshimeve, ashtu si që premtuam në zgjedhjet e kaluara, ju jeni dëshmitar të ndryshimeve të cilët Aleanca për Shqiptarët i solli në skenën politike, duke nisur nga ligji për përdorimin e gjuhës, njëri nga postet kryesore të shtetit, udhëheqet tani më nga shqiptar, dhe misja e zgjidhjes së proceseve të montuara politike, si që është procesi montuar politike i Monstrës. Si do që tjetë, ne kemi besimin dhe ju, ne kemi shpresën dhe ju që ju do të përkrahni Aleancën për Shqiptarët, përkrahja se cilës do të thotë përkrahje e perspektivës, e zhvillimit, e progresit, e arsimimit, e infrastrukturës më të mirë, e investimeve në kulturë, edhe në komunat shqiptare, dhe ndërprerja e praktikës të deritanishme që gati mbi dy dekada janë pas pak investime në kulturë në komunat shqiptare. Aleanca për Shqiptarët është garanca që në buxhetin e vitit që vjen të gjithë komunat do të trajtohen me buxhet edhe në me shumicë shqiptare, edhe në kulturë, por edhe me investime kapital. Ne jemi çdo herë aty ku e kërkon vendosmëri, aty ku e kërkoni guximin, aty ku e kërkoni dijen për të mbrojtur interesat e juaj, tonët përbashkëta, për të ndërtuar bashkërinë të nipërve dhe të mbesave tonë. Aleanca për Shqiptarët ju lutë që në një shumë qëtë, pa presion, të pandikuar nga njerës të cilët du në vrinë dhe të ablejnë lirin, në 15 tetor të dilni sa më masovikisht. Në emrin tim personal ju kërkoj të dilni dhe sa më masovikisht të shprehni vullnetin tuaj. Njerëzit të cilët vinë dhe ju kërcënojnë, janë njerëz të cilët nuk e meritojnë votën tuaj, janë njerëz të cilët ju mungon liria brenda vetës, dhe njerëzve dhe atyre subjekteve që ju mungon liria nuk mund të ju dhurojnë liri, që atë shumë e kemi nevojshëm, gjithë ne së bashku. 15 tetori është momenti i zgjedhjes ndërmjet politikave të vjetra dhe politikave të reja. Politikat e reja natyrisht nuk ka mas pak dilemë që ju do të zgjidhni të re, do të zgjidhni Aleancën për Shqiptarët. Prandaj të dashur vëllezër dhe motra, u shpresoj në përkrahin tuaj dhe Aleanca për Shqiptarët do të korë fitore
Gati në të gjithë komunat më të cilët garon me kandidaturat dhe me listat për këshilltar. Ju falënderit dhe në brift të mbarë gjithë bashkë.